Sidomos ku ka tema për rritjen e çmimit të produkteve të ndryshme apo të shërbimeve të ndryshme, qytetarët kanë gjithmonë interes për të ditur pse. Sot do ndalemi te rritja e çmimit të ujit, i cila në fakt ka nisur në Vlorë, por po planifikohet edhe në qytete të tjera. Teksa vijon reforma e bashkimit të ujësjellësve duke krijuar një lloj ndërmarrje të madhe për të përmirësuar shërbimet e gjendjen e tyre financiare, duket se edhe efekti parë do të jetë tek tarifat e ujit. Kjo mund të mos vlej për gjithë kompanitë, por të paktën për aplikimin e parë bërë nga ujësjellësi i Vlorës dhe miratimi dhënë nga enti rregullator i ujit, tarifat e reja tashmë janë në rritje. Vlora ka pësuar rritjen e parë, tashmë dihet një lloj ndryshimi që është bërë nga 45 lek në 60 lek. Ky ka qenë ndryshimi rritja e çmimit të ujit, por shihet se mund të aplikohet dhe në qytetet e tjera si Durrësi, Lezhë dhe Fieri. Nuk do ndalem më tej, por sigurisht do duam ta bisedoj me përfaqësuesin e kësaj agjencie. Kemi kënaqësinë të kemi në studio Klevis Jahaj, i cili është drejtori i Agjencisë Kombëtare të Ujësjellës Kanalizimeve. Mirëmëngjes, mirëse na erdhe. Në këtë bisedë kemi dëshirë të përfshijmë dy kolegët tanë, dy gazetarë tanë, të cilët ndodhen në dy qytete për të pasur edhe një mendim nga vetë ata për situatën e fjalë. Kemi në fir Mariglen Bitën, gazetar Euronews Albania. Mariglen, mirëmëngjes. Mirëse na erdhe. Dina. Dhe do lidhemi edhe pas pak edhe me Gjirokastrën, me Blerim Kor, i cili ndodhet në Gjirokastrën, ashtu sikur se përmenda. Mirëmëngjes Blerim. Do lidhemi pas pak me ju. Ta nisim me ju. Se erdhi ky lloj reforme, e cila sigurisht prek buxhetin e shqiptarëve, se kjo është kryesorja për gjithë ata që po na ndjekin. Se u rrit çmimi. Në fakt, reforma nuk ka nisur për rritjen e çmimit. Ky është një proces normal, të cilën është aplikuar prekohësh nga shoqëritë e ujësjellës kanalizimeve, pra është një aktivitet normal që shoqëritë duhet të shkojnë pa diskutim pra entit regulator, po thuaj se duhet të shkojnë vit për vit për të konfirmuar tarifat e tyre dhe kanë detyrim ligjor ose për të aplikuar për tarifat e reja. Dhe në fakt çfarë kemi parë ne është që prej vite me radh këtë gjë nuk është bërë për arsye të ndryshme. Në fakt fokusi i reformës nuk ka qenë absolutisht ky proces, por ne kemi gjetur një sektor të fragmentizuar ku në gjithë territorin e Shqipërisë operon një rreth 58 shoqëri ujësjellës dhe kanalizime, ajo që nisëm ne nga fillimi i vitit 2022 dhe u konkludua në fillim të vitit 2023 ishte pikërisht formimi i shoqërive rajonale, ku një shoqëri ujësjellës kanalizime, përveç bashkisë që tradicionalisht ishte mësuar të shërbente, tani shërben një numër më të madh bashkisë. Dhe kjo riorganizim u bën në një plan të mirë menduar së bashku me partnerët tanë ndërkombëtarë, së bashku me institucionet dhe tjera ekspertët të cilat janë të përfshirë në fushën e shërbimeve të ujësjellës dhe të kanalizimeve për të bërë agregimin e parë. Kjo për disa arsye jo vetëm teknike, po edhe financiare pa diskutim, duke rritur në këtë mënyrë mundësinë e ekonomisë shkallës. Ne kishim shoqëri shumë të vogla, të cilat nuk kishin mundësi jo vetëm të mbulonin pagat e punonjësve të tyre, sigurimet shoqërore, por pa diskutim ajo që është më e rëndësishme për të vajtur të shërbimi i klientit. Dhe në vazhdim të kësaj, ne aktualisht kemi 14 shoqëri rajonale të cilat veprojnë në territorin e Republikës të Shqipërisë dhe gjatë viti 2023 blen theksohet që ka pasur një përmirësim real të treguesve të tyre, jo vetëm teknik, po edhe atyre financiar. A vjen ky përmirësim edhe me kosto për qytetar? Të gjitha këto përmirësime që kanë ardhur nuk kanë ardhur pa diskutim se nuk ka pasur aplikime të rriteve të çmimit të ujit, po ka qenë nga puna dhe riorganizimi i cili u bë të gjithë sektori. Blen theksohet që ne gjatë vitit 2023 në bazë të kalkulimeve tona, uji pa të ardhur, i cili është një nga treguesit kryesor, i cili tregon performancën jo vetëm teknike ose të cilësisë së furnizimit me ujë, po edhe financiare të shoqërive, ka qenë në nivele mbi 65-66% dhe ne presim që në 2023-shin, muaj dhjetor janë duke mbyllur dhe llogaritet e fundit, të mbyllet në nivelet e 63%. Por ajo që është më e rëndësishme, plani që kemi nëpërmjet mirë administrimit të këtyre shoqërive, pra duke kryer procesin e faturimit korrekt, duke vazhduar me investimet kryesisht në zonat urbane ose në sit administrative, duke kërkuar nëpërmjet një kontratë performancë të saktë
të agjensisë, Ministrisë Infrastrukturës, po edhe të drejtorive rajonale të shoqërive të ujësies dhe kanalizime, pa diskutim të arrin këto tregus dhe targeti jon për 2024 në që këtë tregus të jetë në nivellet e 59%. Çfar tregon ky ujë pa tarë? Çfarë më thon ky 59% që ta kuptojmë ne? Nëse ju flisni me përqindje, po duhet qytetari që ta kuptojnë. Uji pa të ardhur është një tregus i cili tregon që gjithë uji që prodhohet shkon në rrjet, nuk arrin dot të faturohet. Okay. Pra do thot ose ka për shkak të rrjetit që mund të jetë amortizuar po. Humbje rrugës, po. Po gjithashtu një bazë të madhe ka dhe abuzimet që mund të jenë. Okay. Që do të thot ndërhyrjet e paligjshme që mund të bëhen nga subjekt private ose familjare, nga punonjësit tanë mos leximi korrekt i sistemit të marsave, abuzime që mund të bëhen direkt me sistemin e marsave. Pra ne sot kemi një rendiment 59%. Po, pikërisht. Sa... Dhe në standardin e projektimit që përdoret në këtë shoqëri, ky nivel duhet jetë në nivelet e 25 deri në 30% për të quar që gjithë sistemi është duke operuar në rregull dhe nuk ka divergjenca ose ujë të prodhuar i cili shkon jashtë treguzve teknik të cilët duhet të faturohet. Pa diskutim që jo vetëm ky, po edhe treguzi i arktimeve është një instrument i cili tregon mundësinë likuiduese që kanë shoqëritë e ujësies dhe kanalizime për të paguar detyrimet e tyre për të mirëmbajtur rrjetin dhe të gjithë infrastrukturën në cilën ato shërbejnë. Paguajnë qytetarët janë korrekt me pagesat e faturave të ujit? Ne kemi pasur një normë të përgjithshme arkëtimi në nivellet e 89%, pra që nga ajo që faturohet, pra nga 30% që po flasim që faturohet, pra 89% arkëtohet. Në fakt ne kemi bërë uljen e treguzve të ujit pa të ardhur, pra që kemi rritur procesin e faturimit, po gjithashtu gjatë 2023-shit kemi një nivel arkëtimi që është në nivellet e 100%. Pse ka ardhur kjo është që nga analiza e të gjithë databazës së klientëve, pjesa më e madhe e subjekteve, qoftë kategorisë private, po qoftë edhe atyre familjarëve, nuk ishin korrekt në pagesën e faturës korrekt. Kush kryesisht? Moshat e treta ndoshta që e kishin më pak vështirë për ta përballuar çmimin apo të them të drejtën, kush e kishte pa më të vështirë për të paguar? Çmimi aktual, duhet të thënë që çmimi nuk është i njëjtë në të gjithë territorin e Shqipërisë. Kjo varet nga mënyra se si furnizohet në qytet. Okay. Ne kemi qytete si Durrësi, Fieri, Vlora, Elbasani, pa diskutim që kanë një sistem të gjithë me ngritje mekanike. Pra përdoren puse për nxjerrjen e ujit dhe përsëri përdoren stacione pompimi të cilët kanë konsum të lartë energjie për ta shpërndar atë në rrjetin e shpërndarjes. Dhe si pasojë kjo thoni ju faturohet më shtrenjtë atyre? Po pa diskutim që analiza që merr enti rregullator për bazë për përcaktimin e tarifës së ujit ka të bëjë me kostot. Dhe cilat janë qytetet ku paguhet, ku uji është më i shtrenjtë dhe cilat janë qytetet që uji është më i lirë në varësi të kësaj që ju sapo shpjeguat? Sidomos qytetet të cilët kanë një sistem të ngritjes të furnizim me ujit me ngritje mekanike, pra me stacione pompimi dhe stacione përsëri pompimi për transferimi deri tek qytetarët, pa diskutim që ndikon në sistem e çmimit të këtyre. Po ka dhe qytete si Tirana për shembull është tek të shtrenjtët, tek që uji është më i shtrenjtë se në qytetet e tjera? Tirana mund të jetë në nivelet e çmimeve të tilla. Kemi dhe Korçën që mund të jetë në të njëjtin nivel, po duhet të thënë që në Korçë uji është i pishëm. Pa diskutim që është i pishëm, pa diskutim që ka sistemet me ngritje mekanike, pa diskutim që menaxhohet shumë mirë dhe investimi është bërë në mënyrë të integruar. Ndaj dhe përqasja që kemi pasur me anë të kësaj reforme të organizimi ishte përfshirja e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë nëpërmjet AKUK-ut për marrjen e aksioneve për shoqëritë rajonale. Okay. Pra në qoftë se më përpara vetëm bashkitë ishin aksionere të shoqërive dhe ujësies dhe pa diskutim kishin po themi kapacitetet e vogla, qoftë të burimeve njerëzore, po qoftë edhe të menaxhimit të një sektori, tani me krijimin e shoqërive rajonale, pa diskutim që ka kapacitetet e duhura për të vazhduar këto procese. Duhet theksuar që kur themi shoqëri, kur themi shoqëri, do të jetë vetëm në varësi të një institucioni, që është AKUK-ut, apo do të jetë edhe në bashkëveprim me bashkinë? Pra këtë duam të kuptojmë. Ne përfaqësojmë asamblenë e përgjithshme të shoqërive dhe kemi 51 aksioneve duke bërë vendimarrje kryesor në vendimarrje që duhet të marrë shoqëria, pa diskutim që të gjithë bashkitë të cilat shërbehen nga një shoqëri rajonale janë pjesë
e asamblesë përgjithshme dhe e vendimmarrjes. Po performanca kryesore dhe përgjithësia, qoftë edhe për ndekjen dhe monitorimin e këtyre, është i Ministrisë Infrastrukturës nëpërmjet AKUK. Por ne nuk e shikojmë këtë që kjo është një përpjekje vetëm e jona, pa diskutim që duhet përfshirë të gjithë aktorët dhe prandaj është gjetur kjo skem që bashkitë të jenë aksionere të këtij shërbimi. Dhe si vlen të theksohet që si energjia dhe uji është një shërbim që ka kostot e tij. Dakor, po tani që flasim ne në Vlorë, Vlora do ketë një rritje me 33.3%. Pra e kemi aktualisht. Nëse dikur paguante po e marr 100 lekë, sot do të paguaj 133 lekë. Po. Në total. Nuk është pak vlerë lart kjo për një qytetar Vlorës? Çfarë përmirësimi do ketë? Se dakord unë do paguaj më shumë. Okay. Por çfarë do kem në favorit? Në të gjithë pothuajse çdo vit, partnerët tonë ndërkombëtar, Banka Botërore në analizat e veta qoftë financiare, duke qenë se ka qenë një nga partnerët kryesor për ngritjen e këtij sistemi të ujësisë dhe përmirësimin e cilësisë së shërbimit, i dërgojnë qeverisë shqiptare që duhet t'i hapë një rrugë shoqërive për rritjen e tarifave të ujit, sepse hapësira që ka për rritjen e tyre, po dhe kostot në të cilat shoqëritë veprojnë dhe nuk arrin do t'i paguajnë, pa diskutim janë të tilla që duhet të shkojnë në rritjen e çmimit të ujit. Ajo që nisim me Vlorën, në që fëse është rasti konkret. Që shqytur dhe për biznesë dhe për konsumatorë. Nëse mund të bëjmë një krasim, do t'i kërkoja vetëm regjisë, në e gjithë pak çmimin e metër kub në Kosovë, për të bëjmë një krasim me Kosovë. Pa tjetër. Përveç kësaj, kemi një kriterë dhe në bazën ligjore dhe të kodit ujtë dhe të entit regulator, që çmimi e për metër kub i tarifës së ujit nuk duhet të jetë mbi 5% të ardhurave mesatare të cilët ka një familje. Në të gjitha analizat që kemi bërë ne, asnjë nga shoqërit ose tarifat ekzistuese nuk është mbi këtë vlerë, po është në nivellet e 2.2. Pra ju thoni që pavarësisht se është rritur Vlorës dhe me këtë rritje që kemi ne, përballueshmëria në Vlorë, në qoftë se nuk jam i gabuar, është në nivellet e afërsisht 2.7%. Dakor, se ne e kuptoj. 0.24 euro më thonë që është në Kosovë për familjarët, fatura e ujit. Megjithatë, për të mos u larguar se do më largohen nga Vlora. Tani kam edhe një proces tjetër që duhet ta vazhdoj. Jo, vetëm mos largohesh nga Vlora. 0.42, e ka Kosova. Marr një pensionist. Një pensionist në Vlorë që mund ta ketë pensionin 60 lekë. 60 lekë, po. Po sa si kemi ne burimet ujore? Jo, në Vlorë komplet sistemi furnizimi dëshmi. Tani për thënë vërtetën ne nuk mund të krahasohemi dot, domethënë. Jo, të lutem, ja. Shqipëria ka burime. Pastaj aplikimi që ka bër shoqëria e ujësisë kanalizimi Vlorë është në kuadrës që ka bër qeveria shqiptare me Bankën Gjermane për zhvillim. E kuptoj. Ne kemi filluar një investim. Pra ne marrim këto fonde. Jo, jo, ne kemi ka filluar investimin në Vlorë prej rreth 12 milionë euro, i cili përfshin gjithë rinovimin e qytetit të stacioneve ekzistuese të pompimit, po edhe të qytetit të Vlorës, për të vazhduar me furnizimin 24 orë të gjithë qytetit të Vlorës. Pra, ky ka qenë një kusht edhe i marrëveshjes për të disbursuar kredit. Po pse duhet ndodh tani? Po, përse jo mbasi të jetë 24 orë non-stop? Ishte kusht i marrëveshjes. Pastaj, duhet të theksojmë që tarifa që ka Vlora për të prodhuar ujë dhe për të çuar te qytetarët, është të paktën 30% e kostove reale që ka shoqëria për të prodhuar këto ujë për të çuar për metër kub. Pra do themi që në qoftë se ne kostua për të arritur në Vlorë, që po të them rastin e Durrësit është 190 lekë për metër kub, aktualisht në Durrës ky çmim është 100 lek për metër kub. Okay. Pra diferenca është i gapi që krijohet ndërmjet kostos për prodhimin e ujit dhe për të që duhet që po paguhet nga qytetarët është shumë e lartë. Dhe kjo e krijon shoqërinë duke vendosur në një vështirësi financiare. Për të arsye ne bëm dhe reformën e agregimit, që një pjesë e kostove duke u bërë shoqëri më të mëdhaja të ulen ndërmjet ekonomisë të shkallës, në mënyrë që çmimi që duhet që të paguajnë realisht qytetarët, mos të jetë ai realisht që do të bëjë kostot. Ju për shembull thoni që 100 marrim ne 100 në 200 lekë në muaj për konsumatorin në familje në Vlorë, ndërkohë nga ana tjetër për biznesin shkon 2.5 herë rritja. Domethënë një konsumator, un flas që jam një rrogtar,
unë do paguaj edhe ujin më shtrenjt, po ndërko, a i biznesi do më faturoj më shumë mua, nesër pas nesër. Sepse në momentin që ati do t'i rritet fatura, pra, këtë biset jemi duke bërë aktualisht. Po ta seriozisht që çmimi dhe prandaj u fokusova edhe dhe prapë jam unë si konsumator që në të gjitha rastet analiza e çmimit e rritjeve në të cilët do aplikojnë shoqërit ose ka aplikuar Vlora nuk kalon absolutisht mbi këtë nivel të përballueshmërisë së kostove që është analizë. Pra me të ardhat ekzistuese që ka me të gjithë pjesën e indeksimeve që është nuk ka ankesa. Nuk ju vin për shumë ju ankesat, ju thonë qytetarët që është fatura e shtrenjtë e ujit. Në as fatura e ujit nuk është e shtrenjtë. Pa diskutim që brenda faturës së ujit, shoqërit përdorin dhe si agjent financiar për mbledhjen e taksave të tjera të bashkisë. Ata të cilët janë edhe grupe vulnerabël, që kanë ndoshta pak më pak të ardhurë se sa tjerët. Nuk ka ankesa, po themi, për nivelin e çmimit të këtyre. Ajo që po mendojmë ne, dhe jemi duke punuar me Bankën Botërore, gjatë vitit 2024, është mbulimi në përmjet një subvencioni të pikërisht të shtresave që janë në nevoj. Kur pritet të bëhet një gjë e tillë? Brenda 2024-s. Pra brenda këtij viti. Ne presim që për të gjithë këto kategori, edhe për të gjitha shoqëritë, edhe pse nuk do ketë rritje çmimi, të ketë një vlerë të caktuar në bazë llogaritjeve që kemi kryer dhe jemi duke punuar me Bankën Botërore, që të mund të zbritet nga fatira e ujit. Dhe kjo pa diskutim që do të mbulohet nëpërmjet marrëveshjes që kemi ne mbi rezultatet që lidhen me këtë gazetarët. Dua të ju pyes edhe kur mund të bëhet uji i pishëm në Tiranë? Nga rubinete. Tani, si që ka Korça, si që ka Gjirokastra, besoj edhe Gjirokastra. Më duket ajo. Ajo që është ndërhyrë në Tiranë, pa diskutim dhe ka një ratë të investimeve dhe të procesit të furnizimit, është pjesa e sasisë nevojshme që do qyteti. Me këtë lëvizje demografike të jashtëzakonshme dhe me këtë rritje. Ka shumë kërkesë. Ka shumë kërkesë. Ajo që është bërë është që për qytetin e Tiranës është siguruar e gjithë kjo. Me të gjithë investimet e fundit që kemi bërë, qoftë me donatorë, qoftë me buxhetin e shtetit, në burimet kryesore që është bë villa ose në pjesë të tjera të burimeve të cilat shfrytëzohen për qytetin e Tiranës, është siguruar furnizimi pa diskutim i të gjithë qytetit për 24 orë. Aktualisht që do të thotë nuk është më me orar. Jo, po them që sasia e nevojshme është. Pa diskutim ka një nevojë për vazhdimin e investime në infrastrukturën e rrjetit të shpërndarjes, e cila është në plan dhe ka një projekt dhe jemi duke parë mundësitë e financimit tyre me donator, pavarësisht se vlera e investimit në të gjithë territorin e Tiranës është e tillë dhe gjithashtu është marrë edhe një angazhim me bankën nga Bashkia e Tiranës dhe ujësielsi me bankën për zhvillim, për të vazhduar me një UNAS presioni e cila do të rregulloj gjithë balancën. Pra, ajo që duhet të kuptojmë në shpërndarjen e ujit është janë shumë komponent teknik, qoftë relievet, nivelet e furnizimit, presionet. Një përgjigje, mund ta pim ne sot ujin e rubinetit? Po patjetër unë e pi. Ju e pini? Po. Mirë, ndërkohë duket si një ne kemi ujin e blerë ka shumë qytete në Shqipëri me investimet që kemi kryer dhe ne duam të vazhdojmë dhe në 2024 që të bëjmë pikërisht sigurimin. Ne përmendëm Vlorën që ka nisur investimi me Bankën Gjermane për zhvillim, një vlerë investimi i konsiderueshme që prek gjithë qytetin, ashtu kemi filluar në Fier dhe në Elbasan. Apo unë do bëj propozim tani, në takimet zyrtare kur të bëhen konferencat dhe të bëhen takimet e rëndësishme, mos të ketë ujë të blerë, se sjellin ato shishet e qelçit që i hapin, po të ketë ujë nga rubineti. Patjetër më mund ta bëni këtë propozim. Mund të ishte shumë interesante. Ne Fier me çështë është pjesë e qytetit në të cilat në fakt do të rritet edhe çmimi. Do shkojmë Mariglen, mirëmëngjes edhe një herë. Përshëndetje, po dëgjoja edhe bisede në studio, në fakt, mjaft interesante, por unë do të ngrija dy pika më tepër për diskutim, pasi në radhë parë në qytetin e Fierit... Ju lutem vetëm regjia, më ngrini pak Mariglenin në studio. Po, Mariglen. Çfarë të duk interesante nga bisede? Cilat janë pikpyetjet e tua si gazetar të qytetarve në Fier gjithashtu në lidhje me ujësjellësin edhe? Në fundit misioni jonë si gazetar është të ngrem edhe, themi,
disa ide dhe debate mbi mënyrën e shërbimit sa më pozitiv nga ana e enteve publike. Po. Pra, unë do të parashtroja dy pika, por fillimisht do të thoja që nuk mund të viktimizohemi, le të themi pak, sepse duhet pa raporti i pagesës minimale me përqindjen që shkon për pagesën e faturës së ujit. Po. Në këtë kontekst do jepja jam do më thënë, nëse nuk te i kalon një përqindje të caktuar për stresat vulnerabël, cilat ato mund të keni farë problemi me rritjen e çmimit, pjesa tjetër nuk mund të jetë kaq problematike. Por unë do shikoja si problematike rastin e pallateve shumë katëshe, të cilat nuk e përdorin dot ujin, pasi ato furnizohen me depozita. Dihet që nuk kryhet pastrimi, i rregullt klorinimi, dhe si pasoj, banorët e këtyre pallateve shumë katëshe, po, shkojnë blejnë ujin në autobotet që qarkullojnë në çdo lagje. Pra, vazhdojnë akoma në fjerë me autobota? Pasi në po, ndodhë pra, këtë po thëmë, tek pallatet shumë katëshe, kjo problematik ekziston. Okay. Ndërkohë që çdo njeri është i lirë të blej ujë, ata nuk mund ta privosh, por në dijenin time, për shembull, në të afërm në banorët e qytetit, unë di shumë zona që përdorin ujin e bashkisë, siç e quajmë ne në mënyrë të thjesht, pra, përdorin ujin e rrjetit. Dikush ka bler, dikush ka bler një filtr për merak ose madje në shumë raste, këtë mund ta konfirmoj, përdorin ujin e rrjetit, nuk është diçka e pazakont. Problematika pra duhet parë në veçanti për pallatet shumë kaqe. Se përmes pompave, 2-3 depozitave që nevojiten që ata të kenë ujë, ujë pastaj nuk mund të ketë atë garancinë. Aktualisht sa shkon për shumë fatura e ujit? Diçka tjetër do të ishte sa të shkon fatura e ujit? Pa është në varë... është në varësi të harxhimit. Këtu e kemi 52 lek, me sa di unë. Okay. Për metër kub duhet jetë diku 52. Dhe pritet të rritet, pjesës skemes për të rritur, apo jo? Mendoj që është një faturë, është diku, po themi 1500 lek të reja, për shumë. 15.000 lek 1700, 1800. Edhe më pak se kaq. Sa pretendon të rritet dhe sa mund të marrë? Mendimi tim nuk është kaq e frë. Sa mund të rritet rreth 30% sa vlora, apo por nëse po, po, Mari, vetëm ta përfundoj Mari Gjeni dhe vazhdojmë direkt bisedën se jemi në lidhje lehtë. Po. Jo, ajo çka atë çka do shtoja për ta përmbyllur. Ndoshta është një ide kjo. Ujësillësit ne dim që janë debitorë kërshi për energjin pra në tenin time të pak. Do ishte bukur nëse këto si përmarje do të le të themi pse të mos vendosnin ujësillësit panele diellore përdorin energji të rinovueshme për të ulur kostot. Pasi është një ndër ato që shkakton rritjen e kostove, krahas rrjetit, investimeve në rrjet shpërndarjes. Interesante, pra po bën një propozim të kemi një rrjet eco friendly. Një energji të rinovueshme që ndoshta nuk e mbulon gjithë nga arkesën, por ajo do ulte ndjeshëm kostot. Pra, këto janë shoqëri që kanë një autonomi dhe në politikat e tyre zhvillimore do ishte shumë gjë e bukur që ato të shkonin drejt. Edhe mos jenë më debitor për faturat e energjisë elektrike se faturohen shumë. Interesante, po. Faleminderit shumë, Riglen. Ky është një debat që ka qarkulluar këto vitet e fundit. Ja, mund të lind një bisedë mes agjencisë dhe bashkisë Fierit. Në fakt, nuk është një pike e cila nuk është fokusuar dhe unë dua ta falenderoj edhe për pikat që shtroi dhe të gjitha proceset. Sa i takon për ta filluar nga fundi në lidhje me eficiencën e energjisë, është një nga prioritetet tona kryesore. Është vërtet që sektori ujësies kanalizimi ka ndikuar dhe në një sektor tjetër që është ai energjisë, duke krijuar ndër vite detyrime të papaguara kundrejt këtij sektori, pavarësisht se në 2023-shën kemi një përmirësim duke ulur nivelin e debisë që krijohet çdo vit në lidhje me këtë sektor, po ajo që po punojmë kemi një plan konkret aktualisht. Me Bankën Botërore jemi duke angazhuar në një procedurë për auditimin e energjisë pikërisht të këtyre qyteteve, ku është defieri një nga ato, e cili përveç investimit që po kryejmë në rinovimin e gjithë stacionit pompimit të Kafaraj që
shfrytëzon dhe është një nga konsumuesit kryesor të energjisë, por pa diskutim është dëburimi i vetëm për furnizimin e qytetit. Nëpërmjet të auditimit të energjisë ne do të nxjerrim një raport të gjithë pjesës së operimit, por pa diskutim dhe nevojës që duhet ose sa kapacitete duhet të ndërtojnë për energji të rinovueshme në mënyrë që diçka sa mund të rritet fieri se kemi pak nevojë për shkuar edhe në gjirokastër aplikime që vijnë nga llogaritja. Të gjitha këto shoqëritë, si Vlorë Fieri, janë aktualisht në një marrëveshje dhe ndim nga konsulentët të huaj, të cilët bëjnë planet e biznesit të tyre. Fieri ka pak më të lartë se çka ka pasur Vlora, 52 nga 25. Nuk kanë të njëjtën çmim se varet nga mënyra se si furnizohet qyteti. Dhe ajo që është e rëndësishme është që gjithë analizat për aplikimin për ujë vijnë në një bazë të planit biznesi i përgatitur me konsulent të huaj dhe lokal, të cilët japin shoqërisë nivelet në bazë të arritjes së performancës dhe të ujë që ky është niveli i çmimit që duhet të aplikohet. Po si e thash edhe më përpara, u përmend edhe nga gazetari, që në asnjë rast ky nivel i çmimit të ujit është mbi përballueshmërinë që parashikohet në ligj, qoftë dhe të shtresa nevoje, e cila është në nivelin e 5%. Është e vërtet që në Fier dhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, kryesisht ndërtimet e vjetra, pallatet me kolonit e mine, ku përveç një linje furnizimi që furnizon një pjesë ambient të shtëpisë, ka një linjë të dedikuar për sistemin e tjetër të aneksit, si kanë qenë përpara të guzhinës dhe këto, që kanë qenë dëndara. E bën shumë të vështirë, qoftë për shoqërinë, po qoftë edhe për të arritur nivellet e duhura të presionit për të furnizuar. Këto investime të cilat ne po kryejmë, pa diskutim, përfshin dhe ndërhyrjen në këto. Pra, qëllimi i investimit nuk është vetëm sasia, po dhe krijimi i presionit të dhura që njerëzit të mund të heqin depozitat përfundimisht. Dhe ne këte kemi arritur në disa qytete, nuk është vetëm Korçë, është Lezhë, është Berati, që është 24 orë me ujë, është po gradecin lidhje me këtë, pra të gjitha skenë. Po Gjirokastra? Edhe Gjirokastra, po ashtu është... Pra aktualisht ne flasim, Korçën, Gjirokastrën, Lezhën, Beratin... Janë 24 orë me ujë të pishëm. Po, edhe i pishëm. Të shkojmë pak në Gjirokastër? Jo, të pishëm i pas kemi gjithë ne, edhe Tiranën. Jo, po them në kuptimi që është edhe i vazhdushëm. Ujë pishëm i vazhdushëm në Gjirokastër, si është situata. Ju kam favorizuar ju Blerim. Po, përshëndetje nga Gjirokastra. Bashkia e Gjirokastrës ka tashmë 24 orë ujë të pishëm, pa pjesa më e madhe konsumatorëve në qytet dhe në njësitë administrative qytetit tërësisht, po edhe njësitë administrative rrethinat e Gjirokastrës kanë 24 orë ujë të pishëm. Po dua të theksoj faksin se kemi një ujësjellës rajonal në Gjirokastër. E ndoqa me vëmendje bashk bisedimin që keni me specialistin, me zotrin të pranishëm në studio, për Gjirokastra nuk është në listën e zonave, në listën e rajoneve ku pretendohet rritja e çmimit të ujit. Prej vitesh nuk kemi rritje të çmimit të ujit në Gjirokastër, megjithatë unë kam komunikuar me përfaqësues të ndërmarrjes ujësjellësit në Gjirokastër, i nevojshëm është standardizimi i çmimit. Pasi bëhet fjalë për një ujësjellës rajonal, po një abonent në TPLN ose në Përmet nuk paguan të njëjtin çmim me abonentin që është në Gjirokastër. Aktualisht në Gjirokastër metër kupi është 40 lekë për metër kup, ndërkohë që në TPLN, Përmet ose Libohov, Dropull nuk është i njëjti çmim. Pra i nevojshëm është standardizimi i çmimit. Është më i ulët apo më është më i lartë? Fjalë për investime, për të vijuar. Më i ulët? Është më i ulët. Okej. Okay. Është më i ulët. Gjirokastra pak a shumë ka 10500 abonentë si ujësjellës. Bashkia e Gjirokastrës ka 10500 abonentë si ujësjellës dhe sjell fitimet pjesën më të madhe në arkën e ujësjellësit rajonale deri te Bashkia e Gjirokastrës. Flasim qyteti Gjirokastrës dhe njësitë administrative. Kuptohet që edhe bashkitë e tjera, por Bashkia e Gjirokastrës është donatori më i madh. Flasim si abonent në territorin e Bashkisë së Gjirokastrës. Ndërkohë që është i nevojshëm standardizimi i çmimit. Pak a shumë edhe në ujësjellësat e tjera, tashmë edhe te Pelena, qyteti i TPLN-s ka 24 orë ujë të pishëm. Në Libohov së fundi ka përfunduar projekti dhe tashmë dhe Libohova qyteti ka 24 orë ujë të pishëm. Përmeti pjesa më e madhe qytetit ka 24 orë ujë të pishëm, duke përfshirë rajonet e tjera, pa pjesa më e madhe, 7 bashkive, qendrat urbane të 7 bashkive funizojnë po funizojnë 24 orë ujë me ujë të pishëm. Po. Jo vetëm duat kuptoj një gjë Blerim. Ju në Gjirokastër e pini ujin. Nuk keni nevojë që të blini ajo është zgjedhje individuale, se kushdo edhe mund ta blej, po e kam fjalën, e keni mundësinë edhe të mos e blini.
Po, edhe nga ana teknike, Gjirokastra ka tre burime furnizimi, qyteti Gjirokastrës, zburimi Hosi dhe i Tranoshishtës, zotria e di që keni të pranishëm që janë me vetërjedhje. Ndërsa kemi burimin në stacionin e pompimi në Buduk, që është pus kartezian dhe është stacion pompimi, pra ujë nxirret me pompa. Pra këto janë tre burimet kryesore të furnizimit të qytetit Gjirokastrës dhe rrethinave. Kuptohet, një pjesë e konsumatorëve kush dëshiron e blen ujin, por nuk mund të themi tashmë nga strukturat e higjienës nuk kemi pasur raste problematike të ndotjes së ujit. Kjo për arsye sepse tashmë rrjeti është i ri. Ka qenë investimi i bankës në bashkëpunim me bankën gjermane KfW me rreth 7 milion euro, ka qenë me dy faza dhe tashmë rrjeti është i cilësive bashkëkohore mund të themi në Gjirokastër rrjeti tubacionit. Pra nuk kemi ndotje si shkak i tubacioneve. Megjithatë, kuptohet që konsumatorët, ka dhe konsumatorët që mund të blejnë, por pjesa me madhe nuk kemi raportime zyrtare për duhet të pishëm nga strukturat e higjienës, fal investimi që është bërë në rjet. Ju kur thoni që duhet bërim, investimi që është bërë në rjet, fal duhet jetë një çmim i përbashkët për të gjithë qarkun, flas, jo vetëm për qytetin. Mendojnë që duhet ta kenë të gjithë 40 lek për metër kub si në Gjirokastër apo të jeni të barabart me zonën më të lirë? Më pak besoj duan. Unë nuk mund të paragjykoj çmimin në rolin e gazetarit, nuk mund të paragjykoj çmimin. Jo, dakord, si qytetar, si qytetar. Ne si qytetar. Po, kështu me dëshirë. Ka qenë një kërkesë nga Ministria e Linjës. Po, po. Dhe falenderojshëm të bëj një ndërhyrje të vogël. Ka qenë një kërkesë nga Ministria e Linjës e Infrastrukturës. Po, se i shkon pak me vonë zëri. Blerimi, do na japësh vetëm një sekondë me që kërkon drejtori për. Në fakt, unë përmenda disa nga qytetet e mëdha, po në gjithë territorin e Shqipërisë janë mbi 37 zona urbane të cilat marrin 24 orë ujë dhe kanë ardhur me investime jo vetëm nga donatorë, por edhe nga buxheti i shtetit. Si u përmend dhe rasti i qarkut të Gjirokastrës, po flasim me të gjitha bashkitë, është një nga ato shoqëri rajonale të cila ka këtë performancë. Si u përmend, ka nivele të ndryshme të çmimeve në zona të ndryshme. Ajo që kemi kërkuar ne kur nisim këtë reformë është që të kemi një harmonizim të çmimit. Pa diskutim nuk do të ketë një çmim flet për të gjitha shoqëritë rajonale, por brenda një qarku, pa diskutim që do të vazhdojë harmonizimi duke arritur në unifikime të caktuar. Sidomos në qarkun e Gjirokastrës, ku natyra e furnizimit kryesisht të qyteteve është po ashtu e njëjtë, ata përdorin më shumë burime me gravitet, pra jo stacionet e pompimit, vetëm disa zona mund të mbulohen, pra dhe kosto e prodhimit të ujit për ne në këto qytete është më e lirë dhe pa diskutim dhe niveli i çmimit është në këto. Dhe prandaj është pjesa e ndryshimit të çmimit. Blerim, kishte diçka të fundit për thënë, sepse të shkëputem pak më përpara? Po. Për ta mbyllur. Po, dhe diçka tjetër, kur i shkon fatura konsumatorit Gjirokastrit, pjesë e faturës ujësjellësit janë edhe taksat vendore. Tashmë Bashkia e Gjirokastrës po shikon një mundësi që taksat jenë të shkëputura, pra kur të vjen fatura e ndërmarrjes ujësjellësit në shtëpi nuk është 100% fatura e pagesës së ujësjellësit, është rreth 60%, sepse pjesa tjetër e sistemit që vilen taksat vendore, kemi parasysh tarifën e ndriçimit, pastrimit, tarifat të ndryshme vendore dhe tashmë Bashkia e Gjirokastrës së paku nga si bashkia kryesore e qarkut, po shikon mundësinë e shkëputjes së tarifës vendore nga fatura ujësjellësit. Pra konsumatorit i shkojnë në shtëpi vetëm fatura e ujit që konsumon dhe jo taksat vendore që vile nëpërmjet arkës ujësjellësi dhe pastaj i kalojnë bashkisë si funksionin e dreguar. Kjo qëndron. Kjo është se nuk kuptojmë ndonjëherë si sa lëviz edhe taksa tek ajo faturë. Po, kjo do ishte një mundësi e cila do të sqaronte më qartë konsumatorin që paguan vetëm ujin që konsumon dhe sasinë dhe shifrën e ujit që konsumon. Të falenderojmë Blerim për gjithë informacionet, në fakt edhe shumë specifike që kishte marrë për sa i përket edhe ujit në Gjirokastër, shpërndarjes, burimeve, ishte shumë konciz ditën e sotme. Të falenderojmë Blerim, falenderojmë dhe Mari Glenin, i cili na përcolli këtë lidhje nga Fieri. Falenderojmë Zoti Jahaj për këtë bisedë që patëm edhe mbetemi në kontakt për të parë se si do të ketë edhe rritje për qytetet e tjera sipas planit tuaj, domethënë. Duke është që kemi dëshirë që të rrisim çmimin, po është pjesë e analizës që duan shoqëritë rajonale për t'ju shërbyer më mirë qytetarëve pa diskutim, që ata të kenë ujë dhe shërbim cilësor ato që meritojnë. Kështu që shumë faleminderit dhe ju për ftesën. Faleminderit dhe ju që ishit prezant, faktë edhe që e bëm bisedën shumë transparente, po edhe ne për të kuptuar si shkon nga një qytet në një qytet tjetër. Dhe qytetarët kanë pikpyetjet e tyre, kështu që përfaqësuesit e institucioneve duhet dalin edhe të flasin. Mirë.